Ne tash do vujmë për ju që doni me ble kompjutra komuniteti në fillimisht, do me thënë, me qënë se ishim ke fusha jonë, me qënë se ne Te jemi konsumatori, ne jemi, sepse ne jemi ke kompjutra. Ai ndikohet direkt më shumë se sa Nuk ka korporatat. më ndërtim kompjutrash, është e kotë, do me thënë. Majeni kartat grafike që keni fort, majeni atë ramin që keni, mos e shisni me idenë sa se do bleni, mos e keni për ble asgjë. Rrezik deri në 2028, do me thënë, çmimi i shtrenjtë i ramit aktualisht do jetë norma e 2 deri në 5 viteve në të ardhmen. Dy është ai kulmi që rritet, pastaj bie, Dy është por nuk kulmi shkon sepse asnjëherë në çmimin që ka qenë. Absolutisht. Dy është kulmi sepse 2 vjet nuk do kesh prodhim, nuk do kesh ku ta gjesh. Nuk ka, do me thënë, gjatë 2 viteve do menohet si të ndërtojmë fabrika tjera për të prodhu qipe ramesh. Do me thënë, Samsungu do fillojë të thotë shkoj në Indi, shkoj këne, shkoj anë të hap fabrika se nuk ka.